Aktualitetin politik të ditëve të fundit do ta komentojmë në një intervistë me gazetarin dhe analistin Roland Qafoku. Landi, përshëndetje, mirë se vjen aty CNN. Faleminderit Bruna. Opozita tashmë ka nisur aksionin e saj opozitar, ndonse pritet vendimi përfundimtar se çfarë do ndodhë sot në parlament, në mbledhjen e grupit që nuk ka përfunduar ende. Gjithsesi është bërë qartë që tashmë do të ketë një marrëdhënie ndryshe ose më saktë një ndërprerje të marrëdhënies institucionale mes opozitës dhe majorancës qeverisëse. Ishte diçka e pritshme kjo? Si e gjykon pas vendimit që dha gjykata apelit për Saljanin? Po, mund të themi ishe e pritshme, mund të themi jo. E them këtë duke par atë reagim të kolegëve të Saljanit edhe gjatë procesit, sepse ata e shoqëronin atë në përfaqësinë e gjitha seancat. Po për te i kësaj, Bruna, duket që ka një tension të shtuar në radhët e opozitës. Është burgosur sigurisht dhe është dënuar një kolegu tyre dhe është normali që ata të reagojnë. Por nga ana tjetër, ka një përpjekje të madhe për ta kthyer këtë çështje në një kazus, në një arsye, në një motiv për të ngritur, frymëzuar njerëzit. Protestat e hënës, që në fakt ishte dielën dhe ushtu të hënën, këto të stilit basha këto është, e kemi sot, e shtim për nesër, së është një problem, edhe është tipike kjo e bashës, dhe duket që është e gazmet bardit, se ajo e të dyve funksiononin bashk, gjatë kohës së bashkë ishe kryetar. Këtu fillon mungesa e seriozitetit, se në fillim aty është diskutuar që mund edhe të ngujoheshin, dhe Saljani bëri një veprim me vërtet dinjitoz, them unë, dhe u tregua jo vetëm thjesht zbatues i ligjit, po u tregua dhe karakterial në kuptimin që unë do bëj atë dënimin e gjykatës edhe se ngatërronte me partinë. Por nga ana tjetër, Partia Demokratike duket ka një tension, Bruna, aty, ka një irritim që shkon për te asaj të Saljanit. Nuk është çështja Saljanit. Pra nuk lidhet vetëm me Saljanin? Po shfrytëzohet çështja e Saljanit, dosja Baballja, dënimi i Saljanit, pra opozita po përpiqet të gjejë një tjetër sebeb? Mund të lexohet kështu? Lidhur me çështjen, unë e ndaj në dy aspekte, aspekti juridik dhe aspekti politik. Po. Në aspektin juridik, ne tashmë e dim të gjithë që ka një problem. Një, është fakti që për shpifje tani çdo kush do mendohet mirë kur të bëj një denoncim. Dy, për shpifje një vit burg është jo e tepruar, por është shumë, se Saljani mund të ishte dënuar edhe me një dollar, a? Po. Tre, përpara se të dënohet Saljani, të bësh një listë, Bruna, gjatë politikanëve që duhen futur në burg, është një listë shumë e gjatë. Në politikën shqiptare, djathas dhe majtas ka personazhe që kanë abuzuar me paratë e shtetit në mënyrë të tillë që mund të ishin edhe me burgim të përjetshëm. Dhe nuk është Saljani politikani që duhet bëj burg. Po. Do të thonë duhet të themi ta ndajmë këtë. Në aspektin tjetër pasaj politik, unë mendoj që Partia Demokratike ka shumë probleme dhe madje edhe me çështjen e Saljanit, nuk po e trajton ashtu siç duhet. Përse? Sepse në çuptim. Po e them që edhe ajo përpjekja ose propozimi që shikoj ne hajde ngujohemi, më kujton ato të 97-s, Bruna, kur erdhi Partia Socialiste në pushtet, ti ke qenë vogël, po kishte edhe drejtor ndërmarrjes që ishi shkarkuar nga qeveria. Edhe nuk largohem unë nga zyra, thoshte ai, vendos se krevatin kam fjetur një zyrë, se sot janë historik shumë e prralla për fëmi, po ka ndodhur kjo. Nuk mund të kthehet Shqipëria pas me tilla çështje. Megjithatë, si duhet parë, Landi? Pra, një herë than të ngujohemi, pastaj ndryshimi datës së protestave, ka një paqartësi brenda opozitës? Ka një stepi ose nuk janë të qartë se si duhet ta vazhdojnë aksionin opozitar, por me se lidhet kjo konkretisht? Çfarë nuk po gjen konkretisht opozita, Partia Demokratike në saktë? Së pari, Bruna, Partia Demokratike aktuale është partia Luzimbashës pa kryetar Luzimbash.
nuk është se ka ndryshuar në një gjë. Aty ishte Gazmend Bardhi, ai ishte playmaker i Partisë Demokratike, sekretar i përgjithshëm, aty është tani që është kryetar grupi, nën kryetar i partisë. Dhe praktikisht ai është edhe kryetar sepse Berisha ishte izoluar. Tani këto duken detaja, apo se çfarë bëri të diellën, çfarë bëri të janë në zotri, që ose ti ndan të diellën bëhet të diellën. Si ashtu është i punë shtym të janë edhe. Kjo tregon që ti nuk e, do të thënë, nuk e administron sakt dhe nuk e organizon mirë vetë. E dyta, këto propozime që hajde ngujohemi, janë këto ato që të frymëzojnë popullin. Dhe treta ajo që unë besoj për dhe ju personalisht, madje, e shikoni që ka një irritim, po ka një shqetësim që duket normal, por fakt për çfarë është që ne nuk na mbështet populli, thon ata. Ata janë të mërzitur pse nuk i mbështet populli. Po ky nuk është problemi i popullit. Ky është problemi im, nuk është problemi yt, Bruna. Ky është problemi i vetë Partisë Demokratike. Duhet të bëjnë ata sjellje, metoda të bëjnë të përdorin metoda, mënyra që ta bëjnë popullin më vete. Nuk është gabim populli, asnjëherë s'është populli gabim. Edhe Brejt që ka thënë atë, ka lënë atë thënien lapidar që hajde ndrojmë popullin. Nuk është ky rasti që Partia Demokratike të ndrojë popullin se nuk e mbështet populli, ja? Nuk është ky rast. Me qartë. Se kanë bërë popujt gabime në botë, po themi Gjermania luftë e dytë botërore, apo Shqipëria 45 vjet komunizëm. Por nuk është ky rasti dhe Partia Demokratike duhet gjej metoda, duhet gjej levat e mundshme që bëjnë që populli të afrohet. Dhe metodat janë shumë të thjeshta, demokratizimi i partisë, vota në parti. Por, Landi, por çfarë duhet të bëjë një forcë politike, sepse e the pak më herët që nuk ishte Saljani ai që duhet të dënohej. Partia Demokratike pretendon, pra duke patur parasysh listën e gjatë të deputetëve të parlamentarëve apo të politikanëve shqiptarë. Partia Demokratike pretendon që kemi të bëjmë me një gjyq politik, me një hakmarrje politike të Edi Ramës, me urdhër apo me porosit të Fatmir Xhafet. Pra, çfarë duhet të bëjë një forcë politike e cila është në opozitë e gjendur në këto kushte kur një deputet i saj dënohet politikisht? Shiko, Bruna, e para njërë nuk është Saljani i parë i politikanit dënuar në Shqipëri. Se e dëgjova edhe ditë që tha unë jam politikanit parë që jam dënuar politikisht. I parë njërë është Fatostano njërë dhe bëri kokër më kokër, bëri 5 vjetë burë, 4.000 e ca ditë burë, nuk e di se sa fix, po 5 vjetë, afërsisht 5 vjetë burë, dhe u dënua me 10 vjetë, tjera djetë i sori e ti. Partia Demokratike duhet të shikoj, jo thjeshtë e kjo të qështë, unë jam, ja, vetëm, Landi, vetëm presi një sekund, pasi ka një problem me zërin, pati një shkëputje të zërit, ndoshtë dhe duhet presim shumë pak deri sa të regulohet. Atër është gati? Mirë, presim vetëm pak qaste sa të rilidhemi sërish me gazetarin dhe analistin Roland. Atër, Landi, po jemi tani, pra, Partia Demokratike, aty ishim, çfarë duhet bëj? Cili duhet ishte hapi sa i radhës? Bruna, Partia Demokratike, unë nuk mund të them për çështjen konkrete çfarë duhet bëj, sepse vendimi i gjykatës, çfarë do të bëj vendimi i gjykatës? Pra, nëse nuk është gjykimi, nëse nuk është protesta, çfarë mund të bëj një forcë politike ku një prej deputetëve të saj dënohet? Ja po e them. Është më e thjeshtë, Bruna, është më e thjeshtë se sa një protestë. Partia Demokratike në fillim duhet të demokratizohet, Bruna. Dhe demokratizimi do të thotë që ajo të vendosë të funksion votën. Në atë parti nuk votohet. Në atë parti emërohen. Zoti Bardhi është ai personazh i vetë kryesor që nuk është i votuar. Unë e kam thënë dhe herë të tjera. Dhe e sa ai është aty me ndryshime statutore dhe jo me votë, Partia Demokratike që këtu ka një problem. Që do të thotë që aty nuk mund të afrohen njerëz se e din, ata do t'i caktoj Bardhi dhe personazhet të tjerë. Si do frymëzohet populli? Nuk ishin parti e çliruar, nuk ishin parti e lirë. Aty tani ka vetëm një luftë, kush do ta ketë emrin në listën e sigurt të zgjedhjeve për deputet të zgjedhjeve të vitit 2025. Dhe që këtu fillon thelbi i gjithçka e kësaj. Partia Demokratike është dobët, nuk ka fuqi. Ja do bëj protesta, çfarë do ndodhi? Do ta vërë në sikletë
patim socialistët, do vjetë në sikletë zoti Rama nga protestat, por ne edhim të gjithë përgjigjen e kësaj. Ne edhim. Dhe ata nuk janë koherent, Bruna. Ju po jepni një grupi e deputetëve më të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Ne edhim të gjithë. Unë kam shumë respekt për zotin Boçi, dhe është nga ata që s'ka në i mëkat aty, por pjesa tjetër Bruna me zotin Basha kanë qenë dhe kanë funksionuar. Tani thjesht kanë ndryruar portat e thonë zotin Basha është i keq. Po, zotin Basha është problemi, gjithë asaj historie. Por juve 8 vjetë gjysëm nuk sa ndonjë fjalë kundër Bashës se kishit dalë se a do ishin kandidat në listën e sigurt, ky ishte problemi. Dhe çështja pasaj agravohet në mënyrë të tillë që sot populli opozitar është shumë i madh Bruna se sa Partia Demokratike. Dhe kjo është fatkeqësi, jo vetëm e Partisë Demokratike, jo, por është fatkeqësi kombëtare, sepse mungesa e një opozite të fortë dëmton Shqipërinë politike, por dëmton gjithë shoqërinë shqiptare. Dhe sot nuk do të asgjë, do bëhet një protestë, po mirë, bëhet një protestë. Ora do bllokon rrugën. A ikën Edi Rama me bllokim rrugësh dhe me mosbindje civile të disa të drejtuar nga disa deputetë, unë besoj që nuk do ta frymëzoj kjo protestë popullit. Edhe një pyetje fundit, Landi, dhe ndërsa Partia Demokratike po mendon, po projekton aksionin e saj opozitar, që konsiston në protesta në rrugë, bllokim rrugë, aeroporte, porte e tjerë, tërkaq Partia Socialiste ka nisur turin me bazën. Zonja Spiro Pali, së bashku me Erion Veliajn, ka nisur takimet me elektoratin e tyre. A rrezikon kjo që Partia Demokratike të humbas trenin për zgjedhjet e ardhshme parlamentare? Jemi shumë pranë afër vitit zgjedhor. Por unë e thashë pak më lart, Bruna, që Partia Demokratike funksionon si në kohën e Lulzim Bashës. Unë, që ose ti shikon në diçka ndryshe, më thuaj Rolandi e gabim këtu dhe unë do të rishem. Po është e njëjta mënyrë, e njëjta skemë, e njëjta frymë. Dhe jo vetëm që kjo e dëmton, sepse ne mendojmë që zgjedhjet do bën në dy javën e parë të muajit prill. Atëherë sa i bie, nuk janë Bruna 6 muaj, as 6 muaj nuk janë nga zgjedhjet. Do e ikim një muaj gjysëm fushatën në zyrtare. Atëherë sa mbeten 3-4 muaj përpara, po nëse 3-4 muaj përpara Partia Demokratike nuk është e organizuar shumë më përpara se sa qeveria, këtu ka një problem shumë të madh. Zoti Rama si i mjeshtër i kësaj tani, sepse ai nuk e kërkon kot mandatin e katërt, ai ka indikator dhe do që të ndezin motorrat dhe i ka ndezur motorrat e partisë që drejton. Nëse këta duhet bëjnë protestë, a do motivojnë shqiptarët nga kjo protesta? Ky është problemi sot. Ndërkohë ata duhet të kenë kontakte sepse unë e shikoj dhe jam i bindur për këtë, Bruna, që ka një distancë shumë të madhe të bazës me qendrën e Partisë Demokratike. Nuk ndikojnë të baza këto aksione politike. Ja do t'i marrin ata një ditë, do bëjnë një protest, do ikin ata do kthehen, do ikin në shtëpi, e kemi parë këtë skenar në sa protesta të tjera, kishte pjesëmarrje masive, po pastaj iku Rama. Rama ka 12 vjet aty, Bruna, kështu që ky është një problem që nuk çon atje ku mendohet që njerëzit të iluminuar që s'kan kaje politike mendojnë që është në të mirën e Shqipërisë. Landi, falenderoj shumë për kohën që na kushtove për të realizuar këtë intervistë së bashku. Falenderoj ju, Bruna.